Tiri po gil? Fidan, po. Mos o kundërshto te kryeministrin, po se kur ka protestuar edhe i vogël, proteston edhe i madh. O, zoti Batiri, une loja nuk ka pas policë protestues, u kam policë dhe hajn. Ka pas loj protestime, se kryeministri jon ka lind duke protestuar, dhe nuk ka si një pajtimin të asmoar në këtë jetë, po nuk kanë pyt. Unë kry, unë kry, unë kry, u tha u bo, u kërkë falj, unë kry. Edhe se aty kësh kundërshtua. Pajtona, pajtona, se zatëm, adin, i roshmi shmëm se mëra si tem nostalgjin, se po më kërsejnë, ta pishev, adin, tute me kalzu realitet.